Τρυπέσαι! Με δώστε τρυπέσαι! Γεωγραφή, βιολογία, δε χαρτί με νοματματικ. Χαρτί με πέσαι πα μούντορ. Ε μούντορ, ε μούντορ. Θα μου πει απλή βλέρτες. Ο διάλειν, άνες. Ζητώ για μου τρυγάν. Σκόβα να στε λίτια. Ιω, ιω. Νουκ σκόβα, έχουν μπροντά. Κάμ στε λίτια, να στε νουκ σκόβα πορεά στο πιεκλούπι. Δουέ το ρίσ με αγίμιν. Ου πω σκόν κρουσιν έκρουσιν. Απρενά νου κανεβού τα ρούαι αγίμιν. Γεν σάρ τε καμ θάν σε δουέ το ρίσ με τα. Vet dhe sa e po flan. Nuk u zojmë talem vetëm, do të rishme agimin. Ti e djali i maj mire, sugari namës. Kur zjot agimi, tregoj për pesë të me, do të gëzohet. Unë jam. Unë? Unë jam. Luftëtari, Liris. Gjimi. Tri pesre. Tri pesre. Shërohësht e. Shërohësht. Listën me emrat të njerëzve të burgosur që gjendën në përburgjet e Serbis e që e botoj rilindja e ledzova me kujdes. Por emrin e djallit tim nuk e gjeta. Ashtu është zonjë. Atë listë e kam përpiluar unë. Në bazë të rëfimeve të burgosurve të cilët u liruan këto ditë nga burgjet e Serbis. Ata në e dhanë këta emra. Dhe thanë që në burgun e nishit ka edhe të burgosur të tjerë. Por në një pavilon tjetër. Por emrat e tyre nuk i dishin, sepse nuk ishin pasur kontakte me ta. Ka shpresë që djali juaj të gjendet mune atë pavilon. Ndoshta është në burgun e Pozharevcit, ose të Mitrovicës së Sremit, ose në Nisha, në Beograd, ose dikun. Shpresojmë, zonë. Diku është. Dhe ne
bashkë me komisionet e ndryshme të Evropës që pa bëjnë hollumtime, do të gjejmë. E vërtet, kë kryqi ku që ndërkomtar nuk ju lemre asgjë, nuk ju dërgojnë do një listë ose... Jo, jo, asgjë. Shpresojmë se këto ditë do të lemërojmë prapë. Duhet të kemi dërim, zonë. Si kini djallin, i harrova emrin. Agim. Agim e ka emrin. Nuk është mirë. Ka dhembje të mëdha koke, po e humbë vedijen dhe orientimin. Çka po thonë mjekët? Po, janë mjaft optimist. Kjo edhe po mjaft shpresë. Më falni, kur do të vinë ndihmat? Brenda 2-3 dite. Për çka keni nevojë? Por gjithçka. Por them drejtën, miell kam vetëm edhe për një javë ose 10 ditë, jo më tepër. Miell kemi. Nesër va sjellin e pes. Mirë. Ju faleminderit. Sa gjëzën, ju lutem. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Shoqin e klasës. Elmazi. Më falë, isha të rejtur në mendime. Si që ke këta ndisë kështë? Mjera, o përqë. Po plakemi, më Elmaz, po plakemi. Asë nuk të njohën e fillim. Si e? A je gjallë? Mirë, me thanë. Kryesori a shpëtuat gjithë? Jo. Jo gjithë. Ja të kjoj murë, ma vram burin me gjashtë prit. Masë, zëtë. Dullem zë bashkë me blebuk të dyqani atje poshtë. Na dullen shkijet e mahalës bashkë me policinë. E murën Iljazin e mështetën për murë dhe e vram dhe parasyve të mirë dhe të mirë. Për fat juve ju paska kursyve. Po, neve nuk na vram. Po ti si je? A shpëtuat gjë? Po, shpëtuam, ne ikem në kohë. Po fëmijët si ke? Fëmijët e mi. Fatë mirë në djallin e madhë. Ma burgosën ati që e vranë Iljazin. Masë të dritë. Po thonë se është gjallë diku në burgjët të Sërbisë. Ku me ja ditë? Sa agimi djalli dytë? Ka qenë në luftë. A i mu këthy, gjysë. Kështë i plagosur në kokë dhe në këmë. Nuk është mirë. Nuk ju kanë shëruar plagët. Plagët ju shëruar, për vraga kam betë. Po humbët. Nuk e din kush është. Ka halucinacione. Jera më përqë. Qka paske për jetu? Të shkojmë të pim nga një kafe të unë? Sot nuk mundem, kur se si. Ku e kesh të pin? Ja, ajo dera atje. Je në spital, apo? Po, po, në kirurgji. Kam diplomua para 5 viteve. Te kam pas të regua, paske harrua. Jo, jo, nuk kam harrua, si. Ika, do të vini ditë dhe do të bisedojmë gjere gjatë vahile. Të lutëm. Do të vini. Miru pafshë. Miru pafshë. Donika nuk e erdi? Jo. Cili po fitan, ha? Shiko si është më rol, mu si Robert Fisheri. Ja.
Po ta thjoj mbretreshën. Po, nëse bëhem gomar dhe e marë, ti ma bën matë me kalli. Gomarit ti jepet matë me kalli. Unë jam mjeke. Vinë nga Instituti i Neuropsikiatrisë. Erdha të shoh si është Agimi. Urdhëroni, mama. Liria. Vjen mirë. Para dy ditë është dashtë të vijë në kontrol, nuk erdhi dhe ne u brengosëm. Si është? Po duket pak më mirë. Urdhëroni. Mirdita. Zdravim. Lerën e atësha. Agim, ka ardhë mjekja. Si jeni, zëtri Agim? Mirë ju faleminderit. Erdha ashtu, kalim, thej. Vetëm të shoh si jeni. Dhe, si po ju duken? Bukur. Mirë po dukeni. Po gënjeni. Agim. Nuk po gënjej. Vërtet mirë dukeni. Kur keni dalë nga spitali... Kur kam dalë nga spitali, ju e jetu çmendurve, jo asë që me keni pa. Mendoni? Keni pasur të veshur pantalonat e bardhë me një këmish të verdhë, me mangë të shkurtra. Mos rëni mbyllur. Dilni. Shetitni, takoni me shokët tuaj. Edhe unë po i them këte. Vazhdimisht rrini mbyllur në këtë kuzhinë, prandaj edhe po i them koka. Kam një propozim. Dalim bashkë shetisim. Ulemi në ndonjë kafene, bisedojmë. Çfarë mund të bisedojmë ne të dy? Kemi mjaft. Bisedojmë për doktoresh. Shkoni ju. E shkruani raportin për pacientin që e vizituat. Dhe një po a them. Mos propozoni të vi në spitalin e juaj, se nuk vi më. Edhe po të doni, juve nuk ju pranojnë më atje. Jeni i shëndosh. Faleminderit për kujdesin e juaj. E keni mirësi. Mos e jani më. Vi gjithsesi. Ne duhet të kujdesemi për shëndetin e luftëtarëve të Lirisë. Ditën e mirë. Jam i sëmur. Por mos u brengos shumë për mua. Koka më dhem. Asgjë tjetër. Mos më ndo shumë për baban e vrarë. As për Fatmirin. Ata kanë shkuar. Janë tretë. Kujdesu për vetë.
për Donika, për Gendi. Vetëm këta dy të kam bëjt. Mua mësë më logarit. Një dit do të shkoj edhe unë. Vesh jam njësë për atë rrugë. Donikën. Donikën. Kujdes mos e marrë rruga. Hej! O mi të sokoll! Ku je? A je këtu apo ke humbë dikunat botën tënde? Tu jam, Donik, tu. E unë pra nuk jam këtu. Nuk më rrjet në këtë shtëpi. Do t'i kje dika. Këtu natën, shëtisim fantazma. E vetë mja fantazmë në këtë shtëpi jam unë. Gimi, ku shkon? Po dalë pak. A bën? Pse jo? Vjedon me ty. Dalim bashkë si një dashnorë. Donik, nuk keni nevojë të më ruani. Mirë jam, mirë.